Mal, e di që unë nuk kam shumë impact e opozita, po unë tashe ka herë këmë bu thire që opozita mos me hongër këtë karem të qeverisë. Sepse diskursi që po ndërtuhet dhe tash se vonëmi që unë inicu prej Zotit Kurti, ishte ajo që edhe në 2-3 intervistat e fundit, me një lloj, se me thonë, entuziazmi që sa mirë që po më pyet për opozitën, se kam diçka me thonë edhe për ta, që janë zgjedhjet. E opozita nëse s'mundet në asgjë me ndihmu, mundet me ndihmu në zgjedhje, dhe neve Zoti Kurti duhet me na tregu pse është kjo ofertë, cilat janë presionet, apo vjen diçka që ai s'mundet me shmang, dhe dën me zvarrit për mes zgjedhjeve, këto janë përgjigjet që duhet me na e dhënë kryeministri dhe qeveria e 51%-shit. Dhe para se të lindin këto diskutimet për zgjedhje, e pa të më thonë që kësaj qeverie duhemi me detyrimisht këtë qeveri duhemi me mbajt në pushtet edhe me mbajt për gjerëse për 51%-shin. Por, tash, diskursi i vëndshëm është që pozita po dën me projektu frikë te opozita, ose frikën opozitare me projektu, kështë gjoja që ata s'po kanë guxim me hinë në zgjedhje, ndërsa opozita duke ulshu në këtë farë lloj diskursi, sepse pe fillimit, pe fillimit qeverisës deri sot, përcaktimin e temave dhe pallafaqimeve, nëse muj me i thonë, të pozitës me opozitën, gjithëherë i ka diktu pozita. Ata veç e kanë ndjek mrapa. Po e imbron temat, apo? Po e kanë ndjek mrapa me diskurs. Prandaj, në çështjen e zgjedhjeve, ata po munduhen me paraqit si dorëzim të Kurtit, dhe Kurti po munduhet dhe qeveria pozita me paraqit si frik të opozitës, dhe unë besoj që kjo e pozitës në bizotran, dhe më thonë nëse qëtash përbalën pozita me opozitën se apo shkohet a nuk po shkohet në zgjedhje, në fund ka me dominu ideja që opozita nuk po ka guxim, përveç PDK-s nëse nuk gaboj, si pas deklarimeve që tha që po, jemi të gatshëm. Edhe okej, ata kemi emocionin, LDK-ja ata kjo është dorëzim, duhet Zoti Kurti me dhënë dorëheqje, e kështu me radhë. Po opozita çka ish dosh me bo, për bindjen tam, ish dosh të ish mos me komentu çështjen e zgjedhjeve. Hiq, fare, zero mos me komentu, edhe me thonë, që me ulon me unë nënkuptu që është një qeveri e 51%-shit, që ka marrë zotime dhe që duhet me që mandatin dhe në fund. Prandaj, kjo është një lej kurthe me ndojon që opozita me gjithatë në një formës e tjetë është duke ra vazhdimisht.